Ilir Shaqiri zbulon emrin e vajzës Arbana Osmanit. Një koment i balerinit Ilir Shaqiri në Instagramin e Arbana Osmanit ka ngjallur dyshime se balerini mund të ketë zbuluar emrin e vajzës së moderatorës e njohur që pritet të vijë së shpejti në jetë. Arbana ka postuar disa foto dhe Iliri nuk ka ngurruar të komentoj ajrja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shkruan ai duke vendosur emojin e dy këmbëve, gjë që ka ngritur më njëherë dyshimet për emrin e vokalushës. Moderatora Arbana Osmani zbuloi se ishte në pritje të ëmbël natën finale të Big Brother VIP pas dy djemve Jonit dhe Diellit. Arbana Osmani do të gëzohet edhe me një vajzë të vogël që nëse do të quhet Arja është emër shumë interesant. Thank you.